Nxënës të dashur, mirë se po takohemi përsëri. Sot në lëndën gjuhëmtare do të mësojmë njësinë e re mësimore, fjalët me kuptim të kundërt ose antonimët. Te kjo njësi mësimore do të dallojmë fjalët me kuptim të njëjtë dhe me kuptim të kundërt. Faqe 136 të libri 2B i hapni ju librat. Pra, faqe 136 janë fjalët me kuptim të kundërt, antonimet. Fjalët me kuptim të kundërt quhen antonime. Kemi dy fotografi të paraqitura të cilat na tregojnë se ana ngjite i shkallëve të pallatit, ani zbriste shkallët e pallatit. Pra, ana ngjite, ani zbriste. Fjalët ngjite dhe zbriste janë fjalë që kanë kuptim të kundërt. Pra, ngjitej, zbriste janë fjalë që kanë kuptimet e kundërta. Kemi edhe shembullin tjetër, kur djali mbylli derën, vajza hapi derën. Fjala mbylli dhe hapi janë fjalë që janë të kundërta ndërmjet vetë. Atëherë shohim se çfarë janë antonimet dhe shembujt të tjerë të antonimeve. Ne mund të gjejmë shumë fjalë me kuptimet e kundërta, por disa të cilat i kemi zgjedhur dhe i kemi në libër janë fjala i ri, i vjetër, hap, mbyll, i ftoft, i ngrohtë, ngjitet, zbret, i thellë, i cekët, i gjatë, i shkurtër, e tjera. Ka dhe shumë fjalë të tjera të cilat mund t'i gjeni edhe ju vetë. Në detyrën një, kemi për të lidhë me shigjet fjalët me kuptim të kundërt. Kemi fjalën e vogël, që duhet të gjejmë fjalën e kundërt të fjalës e vogël është e madhe. E vogël është në fakt edhe mbiemër, fjalë që mund t'a quajmë edhe mbiemër, dhe fjala e vogël, si kundër fjalë, e ka fjalën e madhe. Dhe lidhim me shigjet bashkarisht. Fjala i ftoht, si kundër fjalë, e ka fjalën i nxehtë. Lidhim me shigjet bashk. Fjala shumë, kundër fjalën, e ka pak. Lidhim bashkarisht me shigjet. Fjala ndalëm, kundër fjalën, e ka vazhdoj. Lidhim me shigjet edhe këtë fjalë, kalojmë në anën e djathtë, ku fjala ditë si kundër fjalë e ka fjalën natë. Lidhim me shigjet, fjala gëzim ka kundër fjalën hidhërim. Fjala e ëmbël ka kundër fjalën e thartë. Dhe në fund, fjala humbës, fjallën e kundërt e ka fitues. Shpresoj që edhe ju i keni përfunduar lidhjet me shigjet në detyren e parë. Vazhdojmë tek detyra e dytë, ku gjejmë fjallet me kuptim të kundërt në grupët e fjalleve, i analizoni bashk me mua, e kemi fjallën mbush gotën, dhe kundër fjallën në fjalli zbraz gotën. Ndez zjarin, fik zjarin. Vajz e vogël, vajz e madhe. Detyr e letë, detyr e vështirë. Pako e rënd, pako e letë. Shkruaj në fletorën tënde, foljet e kundërta. Pra, kemi shumë foljet që kundërshtohen në veprime. Hesht ose flas, fto, ngro, hap, mbyll. Shkruaj mbiemrat me kuptim të kundërt.
Kemi mbiemrin i bardh, i madh, e mirë. I gjejmë kundër mbiemrat, që si kundër mbiemr, i mbiemrit i bardh është i zi. I madh, i vogël, e mirë, e keqe. Dhe do t'i nënvizoni foljet me kuptim të kundërt pasi t'i keni shkruar ju në fletore, ju do t'i shkruani nga dalë, sepse tani nuk mund të më përcjellni, andaj më përcjellni vetëm në shpjegim, nënvizo foljet me kuptim të kundërt. Andi vesh bluzën, Reja shvesh bluzën, Era mbath këpucët, Deni zbath këpucët. Atëherë i nënvizojmë së bashku. Foljet vesh dhe shvesh janë antonime. Folja mbath dhe zbath edhe këto janë antonime ose fjalë të kundërta. Shpresoj që keni bërë ndonjë zgjidhje sa për t'i shkruar në fletoret e juaja. Kalojmë tek detyra për ty. Detyra për ty është vendos foljet që janë në kuti në vendin e duhur. Autobusi shkollës çdo mëngjes dhe na, do të thonë mungojnë fjalët bosh të cilat i keni të vendosura këtu në drejt këndshin ose në kutin më poshtë. Fjalët të cilat ju do t'i zëvendësoni janë sjell, doli, ndaloj, merr, nisi, ngriti, duam, ulje. Detyrat të dërgohen të mësuesja e klasës në mënyrë elektronike. Miru pafshim në orën tjetër.